Zotë Islami, ne pam mbrëm një president serb bas pak të qetë në këshillin e sigurimit të OKB-s, pas fjalimit atje, por edhe përballjes me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, Vučić shkroi në rrjetet sociale. Kam frikë se po shkojmë drejt disa skenareve të paparashikueshme me pasoja të mëdha. Për çfarë po flet Vučić në mendimin tuaj? Duke njohur sigurisht edhe e keni ndjekur edhe politikën apo mënyrën e reagimit të tij ndër vite. Mbetemi përsëri tek propaganda apo ka diçka për cilën Vučić dukshëm nuk do të ishte dorë dhe ajo është Kosova? Dua të theksoj në emisionin tuaj se dhe në duke të harruar se Aleksandr Vučić ishte ministri propagandës në regjimin e Slobodan Miloševićit. Prandaj është mjeshtër dhe i specializuar për këtë. Prandaj nuk duhet të harruar se ai përpiqet që në vazhdimsi të hedh hi syve qoftë në Këshillin e Sigurimit ose aty ku mund të deportoj. Kemi parë dje ballafaqimin mes një ministri të regjimit të Miloševićit dhe presidentes të Kosovës. Pra, thjesht, propaganda nuk funksionon para provave dhe fakteve të cilat i parasiti presidentja e Republikës së Kosovës, zonja Osmani.